nderuar qytetarë. Jam thirrur në këtë interpelancë jo për një çështje ligjore, as për një debat ligjor, por për një motiv të mirëfillt politik, të kujdo që ka kërkuar paraqitjen time këtu sot. Por, kur e ka marrë këtë detyrë, kam pasur edhe unë motivin tim të mirëfillt politik. Kështu që sa më shumë për të përballur argumentat, ky është një rast mjaft i mirë për të përballur motivet. Edhe pse jemi përballë njëri tjetrit në këtë rast. Ju jeni përballë meje, sepse kërkoni një kaos që nuk e keni. Një konflikt që nuk e shmangni dot. Një arsye të radhës për një sherr të radhës. Unë përballë jush jam këtu sot sepse kam kauzën e kësaj qeverie, që është reformimi drejtësisë. Dhe jam në konflikt me ju pikërisht sepse ju jeni në konflikt me reformën drejtësi, e jo thjesht me qeverinë. Kur kam nisur të jap kontributin tim për reformën në drejtësi, nuk isha as ministre, as deputete, e as aktiviste partia. Por, isha thjesht një eksperte me qëllim të mirë. Dhe besoja fort tek nevoja ulëritse e kësaj reforme. Motivi im ishte edhe qytetar dhe profesional. Rrugës, duke parë se si politika juaj u kthye në armë kundër reformës në drejtësi, dhe ju në ushtar të një betaje pa asnjë parim profesional dhe qytetar kundër reformës në drejtësi, motivi im për të përballur me ju u bë aq sa dhe politik. Sepse politika në fund të fundit për këtë vlen. Për të bashkuar me ata që mendojnë si ti, kundër atyre që bien ndesh bindjeve të tua. Për ta bërë me sukses avokatin e veprimeve të mia ligjore në rastin konkret, nuk duhet as diploma e drejtësisë dhe as në një mundimi veçantë. Diplomën e drejtësisë e kam, mundimit veçantë nuk ja përtoj. Por, në këtë rast, duhet vetëm një sens drejtësie, që unë e kam, brënda motivit tim politik. Ndërsa juve, fatkeqësisht, motivi politik ju apërjashton.
si pik referimi qysh prej ditës që kundërshtuat reformën në drejtësi, që kundërshtuat vetingun, që kundërshtuat çdo ndryshim për sistemin e kalbur të drejtësisë, që ne po përmbysim hap pas hapi. Por, natyrisht, qytetarët mendojnë të dinë edhe faktet kokëforta të ngritura për jush, si një furtunë e radhës në gotën e dëshpërimit, ku prej kohësh ju ka zhytur reforma në drejtësi. Të nderuar qytetar, ky është precedent i parë për një kërkesë të tillë, për një interpelancë, për një çështje të tillë. Ministria e Drejtësisë vepron vetëm në bazë të akteve ligjore dhe akteve ndërkombëtare që janë në fuqi. Dhe për rastin në fjalë, është ndjekur me përpikmëri e njëjta procedurë ligjore e shumë rasteve të mëparshme, e shumë viteve për ekstradimin e shtetasve në Republikën e Italisë. Në cilësinë e ministres së drejtësisë, edhe unë kam zbatuar si të gjithë para ardhësit e mi, përfshirë dhe ata që sot motivi politik kundër reformës në drejtësi i ka ngritur kundër meje një vendim gjykate të formës së prerë të përcjell nga prokuroria e përgjithshme për lejimin e ekstradimit të një personi të kërkuar nga prokuroria e Katanias. Kujtoj për të gjithë ju se bëhet fjalë për të njëjtën prokurori, që akuzuesit e mi sot e ngritën në qiell vetëm para disa muajsh, si ishte dora e vetë Perëndisë në hetimin e një grupi kriminal famkesh, grupit Habilaj. Sqaroj, po ashtu se Ministria e Drejtësisë vepron dhe disponon ekstradimin vetëm në bazë të një vendimi gjykate dhe vetëm në bazë të dokumentacionit që verifikon prokuroria dhe gjykata. Nuk mund të kryej kurrësi veprime hetimore, verifikuese apo gjykuese. Dhe aq më tepër të vërë në diskutim zbatimin e vendimit të një gjykate. Vendim i cili e përcakton qartë se nuk ekziston asnjë pengesë ligjore për të mos lejuar ekstradimin e këtij personi. Ligjet dhe konventat e tregojnë dhe diktojnë mjaft qartë. Ashtu, sikur nuk lëm vend për asnjë interpretim për pozicionin dhe detyrat e ministrit të drejtësisë në trajtimin e kërkesave për ekstradim. Në këtë rast, unë si ministre drejtësisë nuk kam vepruar as më shumë e as më pak nga paraardhësit e mi, si ju zoti Alibeaj, si zoti Alini, si zoti Naço, si zoti Vasili,
si Zoti Nishani, si Zoti Manjani, si Zoti Bardhi. Disa ndër të cilët, për mos çudin time, kanë hedhur lumë akuzash kundër meje, apo ndonjëri prej tyre ka marrë përsipër të bëhet krejt qesharak, duke hedhur qorazi poshtë tër ngrehinën e jurisprudencës lidhur me ekstradimet. As nuk e diskutoj që nëse cili do prej emrave që përmenda më sipër do të thirrej ta gjykonte motivin e interpelancës tuaj si një tezë provimi, nuk do të nguronte t'i jepte notë jo kaluse një studenti të vitit të parë të studimeve të drejtësisë. Kur gjykata ka lejuar ekstradimin, siç ka bërë edhe në këtë rast, ju, përfshirë edhe ju, zoti Alibeaj, nuk keni kryer asnjë veprim më tepër. Keni disponuar ekstradimin mbi atë vendim gjykate që ju është vënë në dispozicion. Tani, pyetja e thjeshtë që lindë është, çka kërkoni nga unë? Përveç sebepit të ri politik, thjesht për të bërë një sherrë të radhës dhe një zhurmë politike, ju e dini shumë mirë se ky është një sebep i krijuar nga hiçi. Por njësoj si unë, edhe çdo qytetar i vëmendshëm ndaj politikës, pas shpërthimit të konfliktit për reformën në drejtësi, e di po aq mirë sa ju se nuk është sensi i së drejtës. As ndërgjegje ligjit. Por është frika nga drejtësia. Ajo që i krijon sebepet tuaja për konflikt. E meqense po flasim për frikën, me sa duket ajo nuk është aq e centralizuar në majën e kupolës suaj. As dhe ashtë abstrakte për ndonjërin nga ju. Juristët e motivuar politikisht kundër reformës në drejtësi. Sepse duke studiuar për këtë interpelancë, zbulova e çuditur në dosje tuaja gjevahiret e ekstradimit. Nga ato që meritojnë hetim të thelluar. Veçanërisht, kur ekstradonit ndo një personazh të zonave tuaj elektorale. Dhe pash thellë më thellë dhe kuptova qartë e më qartë se kjo reforma që për mua e për ne është vizioni sa ardhmes për Shqipërinë, për disa nga ju, është vërtet mangësi i të nesërmes për vetveten. Kam dëgjuar këtë ditë lloje soi çudirash, deri dhe që Ministria e Drejtësisë pas ka një database elektronik që mund të verifikojë nëse një person ka një masë sigurimi apo po hetohet nga prokuroria. Por ju lutem, të paktën ju, ish ministrave të drejtësisë, tregoni të ndershëm para syve të qytetarëve. Se jo vetëm që nuk keni lënë trashëgim një database të tillë, por përkundrazi, keni lënë pas në atë ministri
sisteme të të ndëruara në mënyrë ekstraligjore, që sot nuk funksionojnë. Si të qoftë, dëshiroj t'ju siguroj, ju çuditëthënësve dhe opozitën e tërë, që shtetasi asë nuk është liruar dhe asë nuk ka shkuar për pushime, por i është dorëzuar organeve italiane të prokurorisë, të cilët kanë vendosur arrest në burg dhe sot ai atje ndodhet në qeli. Ju që keni drejtuar Ministrinë e Drejtësisë për 12 vjet, duhet a dini që kur ndaj një personi ka procedim penal në dy apo më shumë shtete, edhe në rastin e ekzekutimit të një letër porosie, në kuadrin e një hetimi të përbashkët, përparësi i jepet shtetit ku ndodhen provat më të shumta. Përparësi i jepet shtetit ku hetimet janë më të zhvilluara. Përparësi i jepet shtetit në të cilën ndodhet e gjithë banda. Në çdo rast, prokuroria jonë ka të gjitha garancitë dhe instrumentat ligjorë që të bashkëpunoj me autoritetet italiane për hetimet të përbashkëta në luftën kundër krimit organizuar ndërkombëtar. Ashtu si dhe për procedimin e famshëm të hapur këtu, prokuroria po ndjek të njëjtat mjete dhe procedura ligjore për të marrë provat hetimore nga prokuroria antimafia. Në rast se doni të vërtetën, atëherë, kush më mirë se gjykata dhe prokuroria e Katanias, e cila ka kryer hetime për rreth 4 vjet, ka hartuar me mira faqe transkriptime të përgjimeve dhe është në një fazë më të avancuar të provave, është në gjendje për të zbardhur të vërtetën? Në rast se doni të vërtetën, atëherë nuk duhet të shqetësoheni, se në fund të fundit unë, ministri i drejtësisë, i hoqja nga kthetrat e prokurorisë së kapur nga kryeministri, një dëshmitar të rëndësishëm dhe ja dërguam prokurorisë antimafia italiane, që ju e përdorët si refren për javë të tëra. Kështu në rast se doni të vërtetën, duhet të thoni një bravo të madhe, sepse prokuroria e Katanias do të nxjerrë në pah të vërtetën e pandikuar nga drejtësia e kapur nga kjo maxhorancë. Shpresoj që nuk do të keni guximin që deklaroni se qeveria do kapi edhe prokurorinë e Katanias dhe gjykatën e Katanias dhe sistemin e drejtësisë italiane. Të njëjtën gjë që deklaruat ju çdo ditë më shumë për prokurorinë shqiptare. Atëherë, si ka mundësi që ndërkohë që sulmoni pa pushim prokurorin dhe prokurorin e përgjithshëm, më kërkoni mua e sap se i ekstraduari nuk u la në duart e kësaj prokurorie, por u la në duart e prokurorisë antimafia? Ka vetëm një mundësi dhe asnjë tjetër. Është motivi juaj i mbrapsht politik. I njëjti motiv politik që ju ka yshtur deri në shpifje për Ministrinë e Drejtësisë dhe mua personalisht. Motivi i frikës nga drejtësia e re, që po ju bën për ditë më të dëshpëruar dhe më qesharak në sytë e publikut. Të cilët e dëgjuan Ministrin e Drejtësisë italiane që nënvizoi rëndësinë e këtij ekstradimi në kuadër të hetimit të rëndësishëm. Shkurt fjala, ju kërkoni llogari sot pse një ekstraduar është në duart e prokurorisë antimafia të Italisë. Dhe unë këtë llogari sapo ju a dash. Me kënaqësinë që nuk jam si ju, në anët e të trëmburve nga drejtësia, por jam pjesë e një qeverie
e një shumicë parlamentare që t'u jap shqiptarëve drejtësinë. Faleminderit zonja ministre, kam mbaroi. Deputeti Ali Bey. 15 minuta për t'i dhënë përgjigje. Kjo që sapo dëgjuat ishte fjala